Ty në transportim të drejt për drejt, e vërdet që janë të nëzeta dhe janë të shumta por duke të duket se do të ketë të njëtim fatë si butërin të amfiteatri dursit dhe praktikisht e gjithë zona arkeologike përfshiku zbulimet djetra, zbulimet reja dhe ato që i kemi betonizuar nërko. Me ne në studio sot për të diskutuar më te për rreth kësaj, do tjetë gazetari Julian Hoxaj. Mirë më gjesë, mirë se mirë ka, mjës, ka ardhur. Mirë më gjesë, mirë se u gjesë. Po e njësë pa unë burko. Ministre Margariti është prehur se ruetja me mire pasurive kulturore është për i grëpose e tyra, si konkret për për pjesën e durë. Si qofte për frigoriferë, si qofte për frigoriferë. Ti konservojnë. Për fatë kejsh dhe më thonë, unë personalisht jam skandalizuar dje e të dhe nuk ku e besoja që Ministrë e Kulturës e vendit tonë thot një bënjë deklaratë të tilë. Bënjë deklaratë dhe të tipit që shkose ne nuk ka që na duhe në të rejimia kulturarë. Dhe më mjetë të ndërtojmë palate, sepse aty jetojmë të palate dhe së jetojmë me rënoja të rëmi Dhe kjo ishte absolutisht një njarje, po them, e ditës dje, dhe ministre jam fakt latë kuptohet që po i shërben një, një që limit saktuar, një agendet saktuar, që unë mendoj se në durës ka njësu pikërisht me le themi ata aferën me shumë drejtijet të portit, dhe që ndoshta kjo është një vimësie saj, sepse të thua që ne nuk... Pra për i konceptojnë nuk, një qytet, për thonë? Ndo shta po ndoshta, i konceptojnë bizneset e, e sa ardhë mes këti qyteti, pra investimet e miliarda eurove ndo për për t'i hapur rrug, le temi ati projektit famshëm në, në portit e durësit. Mundo t'a shtjeloj më vonë ndoshta, por Për mua kjo ka qenë deklarat skandalozën, nëse kjo do të kishtë ndodhur në Greqi, do të kishtë ndodhur në Athin, nëse kjo do të kishtë ndodhur pa tjetër në Itali, ka për shumë një sot ministerja do të do të... -do, do ishte, ishte gjallë, do ishte një më shëndet, nuk e di. E dhe, Julian, ti ke një arsimim dhe informim që lidhet në trashgimin kulturore, do të dhe, dhe në fakt, sa i takon vlerave që ka aktualisht dursi dhe cilat janë rezicet që ajo në ofrojë konkretisht, pra plani këtyre konkretisht përveç e rigroposje së amfiteatri nuk besoj se kanë shkaluar. Aty u duk më tepër si ku panonin po nga skema e butrintit, pra një menagjimi huaj dhe përfshire integrimin në resort, kazino si për amfiteatrit. Êshtë e njëta, është e njëta skema. Si butrinti, por durë si është më specifik. Unë kam studuar uh, masë e shkenca në fushën të ashtimis kulturore dhe studimet e mija uh, uh, më parë në beshlo lidhen me, me historinë dhe në fakt, uh, Durësi është specifik për shkak sepse uh, uh, e gjithë, letemi, uh, hapsire arkeologjike, e gjitha hapsire arkeologjike ndodhet bërnda e qytetit të, të banuar sot. Pra, për fatë keqër në kemi humbu një pjesë të madhe të zbulimeve arkeologjike në Durës, dhe ju e dini shumirë që janë dëtuar palatën bërënori arkeologjike, në bilagjet të tërë aromake, si që ishte rasi i veljeres dhe u përët, zonja minister nga kolega zetarët të Durësit, thaë, përse nuk e ruhet atë hapësirën arkeologjike që u zbulua në Veljertha është më mirë ta trajposin dhe ndoshta ta tha kshu le të themi i më mirë an fakt nuk e shohuet u është zhdukur sepse është betonizuar dhe ka regla konservimi në momentin që zbulohet një sit arkeologjik dhe kjo zakonisht ndodh me bazilikat, ndodh me objekte të cilat kanë mozaik. Mozaikët janë ndoshta objekte arkeologjike më të rrezikuara nga agjentët atmosferik, nga kushtet natyrore për nga si mështë, nga shio, e të shiut. Dhe, dhe, dhe për këtë arsye ato konservohen pranë momentin që zbulohen, por edhe këto kanë rregulla. Nuk zhduket siti, nuk është dukur për flasim bazilika e Elinit, nuk është dukur bazilika e, e në Elbasan, nuk është dukur mësa i tiranës. Pra janë të gjitha në basë reglave të konservimit dhe restaurimit mbrojnë nga gjendet atmosferik dhe bërën të aksesushme për vizitorët në periuda kore të sakur kur shiet e aksesushme që nuk ka rezik për dëmtimin e sitit. Në rasin e dursit specifike dhe problematike është pigërish fakti sepse Uh, kemi dy, dy panorama, dy standarte. E para, Ministrëja Kulturës nuk ka investuar asin lek në zbulimin e, uh, le temi, përgërmim me arkeologike. Në qovë se këto bënë, bënë kryesish nga arkeolog të uhuaj nga projekte në dryshme cilat... Ose nga fadroma që përgërmojnë për palatë. Ose palate. nga fadroma, si që është rasti i fundit për shumë në shkollën Marije Kaculini mos të grabojmë, janë zbuluar në oborin e shkollës që do të rindërtoj, për fatë mirë janë zbuluar rënoj arkeologike dhe fatë shkolla financore nga projekte të bashkimit Europian dhe ata janë të hetuar dhe po kërkojnë një hapësir tjetër sepse Europa i mbron monumentet e kulturës Kushe dhe, dhe nuk po lejojnë që ato të dëmtohen. Pra rrënoja janë zhbuluar, aty duhet të bëhen pasaj studime, duhet bëhen sondazhe të mëtejshme për të parë gjithë hapësirën gjeografike që i takon këtij city dhe të konservohen më pas apo të shihet vlera e tyre. Më lejon një pyetje. Si mund bashkëtohet me rrënoja 3000 veçare një qytet kozmopolit? Si mund të integrohen ato rënu. E dim gjithë që janë atraksion turistik, paguajm qimet e kokës kur dalim në Itali apo në Greqi, ne si mund të bashkëtojmë dhe patjetër si mund fitojmë A, nga të fitojmë. Ky ky është ky është problem shqiptar. Bashkëtesa me rënuaj është problem shqiptar dhe na tha ministri ja në ligjërat të drejt tha që ne nuk mund të bashkëtojmë tha me këto sepse jemi civilizuar. Fëmijët tan tha nuk mund të bashkëtojmë me rënuaj ndërkohë që ne vetë tha jetojmë nëpër pallate. Do më thënë këto e ka thënë ministre dhe unë jam... E kulturës, po, e kulturës. Si bashkjetojnë italianët, si bashkjetojnë grekët, si bashkjetojnë po flasim kratët, si bashkjetojnë francesët, si bashkjetojnë... Po të andërpres, të pak të në qapash këtë verë, kishte familje të tërë italianë që jetonin në, në ndërtesa të... 1500, 1600, atë, 1650 të funksionale sot. ato atë. kanë dhe projekte të posaqme, që kërkojnë investitor ose madje i paguajnë njerëz që të shkojnë timi në mbajnë këto objekte, sepse dhije që objekte nëse nuk mi mbajnë mund të shkojnë drejt degradimit, si që ne kemi rastet tona në Gjirokastër, në Berada, apo një në lajgjet të tjera pra qytete historike, cilat lajgjet muzeale. Badesat muzeale janë dëmtuar pikërish për shkak të mungesës së mirë mbajtje, sepse janë praktisur, apo sepse shtetje realisht ndoshta nuk ka uh, mundësi financiare për të, për të kujdesur për to. Por rrasi durësit e shpecifika, ajo që më të është fakti sepse e, qeveria e, dhe në alata kuptojmë dje dhe e thamë fakt dhe, dhe kretarje bashkisë do, do të bërë shëmbje objekteshë. Okay. Pra, e, këtu ka një qëllim që unë ndoj që është jere. 5 thotë ministrija, 8 djetë thotë bashkia. <të> dhe këtë plan mund të jetë dhe më i madhë. Pra, e, kuptojmë që këto 8 djetë objekte nuk do të shëmbën dhe unë jam i sigur që nuk do të shëmbën për të bërë zbulimet të tjere arkeologike. Dhe këto do të sheme pa tjetër për të shërbyrë, le themi, këti fondacionit shqiptar Shqiptarë Amerikanë për zhvillim, pa e që është njëti fondacion që tash ka marë butërindrin me liqë dhe do të menagjoj pikërisht edhe qytetin e Durësi. Dhe unë jam kote thashe specifik Durësi, sepse Durësi është i shpërndarë dhe ka objekte. Dhe qëfar ndodhë tani? Qeveria, do të marë nismën që ndoshta do t'i dëmë shpërblej ata qytetarë, dhe sigurisht qytetare të anë që ne jemi përgatitur për, për rrugë ligjore, për të ndihu sepse duket që ka pasur letemi uh, uh, indicjet në herëshme, po dhe uh, qeveria do t'i të shpërblej me taksa tona, me taksat e qytetare shqiptare, dhe në fund do t'ja japi këtë pasuri publike, do t'ja japi një fondacioni i cili ndoshta do nëndërtoj ashtu si që tati u kazino, bare, restorante, që ndoshta më vonë do t'lidhet pikërish me projektin e Durësit, sepse uh, të portit Durësit, Durës jaftë marina, që ka marrë rrët 1 milion metrë e uh, tokë, dhe të jeni të sigur që në gjithë të si përfaqe, ka, ka rënoja arkeologike, dhe ajo që është ndoshta, ndoshta problematike, sepse ministerja ligjeroj me atë që ju thash dhe nuk ishte ndoshta e pas të dhe e pa me nga ministerja, ligjeroj që në të ardhme, ku të fillojnë punimet në portin e Durësit, apo në zonat të tjera, për të shërbyrë këti projekti, mund të zhduken uh, pa fund uh, gjetja arkeologjike, pikërish në këtë pretesin që ne nuk i rrëjmë dot, ne nuk i mbërëjmë dot, dhe ato nuk kanë vlera, apo nuk kanë pra më mirë do t'i posim. Dhe kjo është ajo që unë duat a si shqecim, që në përmjet kësaj fraze, në përmjet uh, kësaj deklarate, ministrëja po, ministrëja po, uh, jem një indicje se në të ardhmen dursi, si ndodhi pikërish me veljerën, që u investuan 10 milion e euro dhe ende nuk ka përfunduar projekti, u shduk një lagje e të romake. U shduk dhe u betonizua. Nuk është përdorë asnjë një regull i konservimit, i rigreposje, sepse ndoth, pra që rësitet saktore arkeologjike mund të rimbulohen, por jo me beton. Nuk mund betonizosh. Nuk, aty nuk ka asnjë një mundësi në të ardhme që të, të bërë në grëmime arkeologike. Kërë ishte dhe një nga pyte që e thonë, do atë pyte Flavio, gazetarin. Qëfar pasoj arsiel shembja e amfiteatret në historinë kulturore, një monument kulturore? Unë nuk në në besoj parë. se e kanë që limin, të ishte erët sa shembin dhe amfiteatrin, por uh, duke pasur për pasu që... Një nga gazon të përën që që si në të pysin për më të pamundurën. Uh, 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 Precedentët i kanë negativ, në fakt kjo loj qeverie përsa i përket të shëmbjeve dhe dhe shumjeve të trajshimis kulturorës, si që ishte rasti i monumentit për të rëndësishëm të atërit komptarë, mund të ndodhë që ai, ai objekt arkeologik të dëmtohet. është i mëj madhi në Balkan, ka shërbyrë dikur pra për lojrat në gjatë kohës që territori i lirë ka qënë në në pushtimin romak, por përveç shëmbjes, ai mund të këthehet pra në shërbim të vetëm dikujt, Pra nuk mund tjetë më pasuri publike që të ashvërdzojnë qytetarët. Jo se nuk do të lejojnë njërës të vizitojnë atë, por nuk do tjetë më një pasuri që ne do të kemi, le themi, fatin të ashvërdzojnë ashtu si, si që është në gjëndje në, në, në sotme. Por mund të shëndrojnë, mund të bëjnë kudim koncerte, mund të bëjnë shumë gjëra. Pra, duhet pasur shumë kujdes në këtës aspekt, sepse Durësi realisht është një qytet, ingritur në bi një qytet, në epidamin e vjetër dhe normalisht ka pa rënoja por uh, shkatrimi i monumenteve me uh, ligjërim qeveritar, pastaj është një problem tjetër që lidhet me identitetin komtar, lidhet me të ardhme, që fëmije ta nuk do të dinë nga dhe, uh, se nga kanë në ardhur dhe se shfar përfajsojnë dhe në pas se ku do të shkojnë. Dhe në pas armisht ose komshin ta në do kenë mm -hmm. më të letë të marrin do gjithë që po bëjnë të kështë. Sigurisht, kjo po ndodhë. E qarë, qar, zotë i hoqë, të falendire vizitën të uaj. Ishtë e kënajsi.